Çështja e sigurimeve shëndetësore ishte një nga premtimet kryesore të Albin Kurtit në sektorin e shëndetësisë. Por edhe pse pak muaj e ndajnë atë nga përfundimi i mandatit, qytetarët në Kosovë ende nuk kanë sigurim shëndetësor. E tek të mërkurën, qeveria miratoi edhe projekt ligjin për sigurimin e detyrueshëm shëndetësor. Për njohësin e sektorit të sigurimeve në vend, Sami Mazreku, ky ligj do të krijojë barazi në shoqërinë kosovare. Mazreku përmend të mirat e këtij ligji në momentin që do të fillojë të zbatohet. Miratimi i ligjit për sigurime shëndetësore sot nga ana e kabinetit qeveritar është një vendim i qelluar i qeverisë, e që pas implementimit të tij në praktik në mas të madhe do të ketë ndikim në ruajtjen e shëndetit të popullatës, pasi që në formën siç është dizajnuar një ligj i till mbulon të gjithë qytetarët e vendit, edhe ata që janë në marrëdhënie pune, edhe ata që nuk janë për momentin në marrëdhënie pune. Miratimi i këtij ligji gjithashtu ndihmon në mas të madhe sektorin publik, rrit investimet në sektorin publik dhe e rrit gamën e shërbimeve që do të kryhen në sektorin publik. Por që ky ligj të ecohet, duhet që të plotësohen disa kushte paraprakisht. Lajmi i mirë do të jetë kur të fillojnë sigurimet shëndetësore dhe unë konsideroj që ende jemi larg kësaj çështje, sepse ka shumë parakushte të cilat ende nuk janë plotësuar për të filluar zbatimin e tyre. Nuk e kemi fillimisht parakushtin kryesor, sistemin informativ shëndetësor të implementuar në tërë territorin e Kosovës dhe në gjitha institucionet shëndetësore. E deputeti Partisë Demokratike, Bekim Haxhiu, ka kritikuar qeverinë që nuk i ka mundësuar banorëve të Kosovës sigurim shëndetësor. Për 4 vite nuk kanë qenë gjendje me miratuar një strategji të shëndetësisë, prandaj dhe kanë udhëhequr pa një strategji, por të përmirësuar gjendjen e shëndetësisë, por kanë pasur një strategji të qartë për të abuzuar në sektorin e shëndetësisë, për të keqpërdorur e për të vjedhur në këtë sektor. Levizja vetëvendosje gjatë fushatës zgjedhore kishte premtuar që deri në vitin 2023 banorët në Kosovë do të kenë sigurim shëndetësor.